para se të gjendet trupi nga një peshkatar, policia zero hetime, zero sekuestrim kamerës sigurisë, asnjë gjë, thjesht kishte marrë një kallëzim nga bashorti i të ndjerës, që ishte larguar me tre fëmijët nga banesa dhe siç ndodhur në dom. Në këto në të tilla denoncime policia e shtetit janë anashkalon, por fatmirësisht shqyr që një peshkatar gjeti trupin e pajet të vajzës së vogël dhe atëherë filloi të hetojë ngjarje që të zbardhë, por prapë nuk është zbardhur. Policia thotë dyshohet që është vetë mbytur. Pyetja që shtroi. A ka pamje policia ku vërtetohet që 39 vjeçara së bashku me tre fëmijët është vetë mbytur? Nuk ka pamje, nuk e vërteton dot. Nuk ka prova shkencore dhe biologjike. Ka dalë akti ekspertizës, ekspertiza mjekologjore ende ka dalë paraprakisht ku tregohet që fëmijët dhe bashortja nuk kanë dhunë, ndërsa në deklaratën zyrtare nuk janë dhunuar. Në deklaratën zyrtare të policisë së shtetit kur arrestua bashorti i të ndjerës, u tha zyrtarisht nga policia e shtetit që akuzohet për dhunë në familje dhe ka dhunuar si bashortën dhe fëmijën, ndërkohë e vërteta ishte ndryshe. Do ta themi të vërtetën siç është. Në fakt gjatë nuk i ka dhunuar. Gjatë ditës dieshme kanë dalë pamjet. Në fakt kanë dalë pamjet në pjesë. Ta përfundoj. Nuk i ka dhunuar fëmijët 39 vjeçari. Nuk i ka dhunuar as fëmijët as bashortën, ndërsa në deklaratë zyrtare policia thotë që i ka dhunuar. Dhe ne si media referohemi policisë, dalim deklarojmë. Ato të informacion që e policia dhe u përhap lajmi si kur ishte dhënuar sistematikisht në mënyrë barbare, si dhe fëmijët dhe bashortë, ndërkohë e vërtet ishe krej ndryshe dhe familjarët e pranonin që nuk është dhënuar, por është dhënuar psikologikisht dhe e kishte tradhtuar bashortën, dhe këtë e din. Pra, si që a thetë ti, djekën dash... është krim të tradhtosh bashortën, sepse nuk besoj që tjetë krim për të quar në akte ekstreme. Nuk është ajo është anë morale që e dënon vetvetiu dhe shoqëria, por nuk është. E vërtet, dhe por se pas policisë ka ushtruar dhunë psikologjike 31 vjeçari ndaj bashortës së tij dhe tradhtia që kishte ndaj saj kishte krijuar të marrëdhënie probleme me disë tyre. Por dje u publikuan disa pamje dhe mendoj që ato pamje nuk duhet të publikoheshin. Nuk duhet publikoheshin. Ishin dy pamje në fakt, nuk është se shkon të drejt lumit bunës në respekt të familjes së 39 vjeçares. Po ashtu në respekt të familjes së 31 vjeçarit, cili ndodhet i ndaluar në burg, ato pamje nuk duhet të publikoheshin, ato pamje i takojnë policisë së shtetit dhe prokurorisë. Ato duhet i hetojnë ato pamje, por siç ndodhet rëndom në vendin tonë, të gjitha gjërat dalin në media, por duke bërë një analizë të vogël të pamjeve. Bashorti i së ndjerës konkretisht ka qenë njëri me precedent penal apo i regjistruar në databazin e policisë, qoftë për dhunë apo a ishte denoncuar ndonjëherë nga bashortja, qoftë për dhunë psikologjike apo dhunë fizike? Asnjëherë nuk ishte dënuar bashorti i të ndjerës, asnjëherë nuk ishte, në fakt nuk ishte denoncuar për dhunë në familje nga 39 vjeçare. Policia e shtetit nuk ka asnjë denoncim zyrtar. Dhe vetë familjarët e pranojnë që nuk e ka dhunuar fizikisht, por dhunë psikologjike sipas policisë, nuk e di nga e ka vërtetuar këtë fakt policia, po besoj në bazë të sekuestrimit të telefonit të ndaluar, mund të ketë parë komunikime apo mesazhe, po ashtu edhe ndëshmitë edhe familjarëve të ndjerës ku thuhet që 31 vjeçare dhunonte psikologjikisht, pra i bënte presion që do i merrte fëmijët dhe ndaje këto probleme të tilla në çift, por jo që të shkonte gjendja në deri në këtë fazë sa nëna me tre fëmijë sipas policisë të vetëmbytej në lumin e bunës, të merrte këtë vendim të akt kaq ekstrem jashtë çdo lloj normaliteti njerëzor. Shumë rënd, tre fëmijë të pafajshëm mbon jetën në mënyrë krejtësisht të padrejtë dhe mizore. Ato janë viktimë të kësaj ngjarje. Është shumë rënd. Tre fëmijë të pafajshëm dalin dhe publikojnë dhe pamjet. Dhe po kjo rënd ishte dhe un kur e pash dihet domethënë dhe se si fëmijët lozdin pranë nanës, ka qenë makrabitet në fakt edhe ka qenë jashtëmasë e tmerrshme, nuk e di se si ka mundur ton dhe prandaj duhet. Është mister kjo ngjarje, ma nuk e dim, se dim a ka bër nëna vërtet atë veprim apo nuk e dim. Po të shikosh pamjet, mënyra se si sillet nëna ndaj fëmijëve është sikur që kujdeset ndaj tyre. Po ta shohësh, jo, ata i kanë prej dorës, po ka prej dorës. Kujdeset, i bën afër që mos shkojnë në cep të urës dhe po ta shohësh se pamja nuk është e gjitha e plot deri në fund të rrugës. Po deri një pikë. Është e prerë pamja. Nuk është pamjet që janë transmetuar dhe kur është ndarë nga kunata. Ke para kur është ndarë nga kunata, është e plot pamjet dhe duket që pasi ndarë nga kunata, kunata direkt merr telefonin dhe komunikon me telefon. Me kë ka komunikuar telefonata? Pse më njëherë pas ndarjes me Alma Razën komunikoi me telefon? Të përgjigjet do t'i hap grupi hetimor ngjarjes. Pamjet ku ndarë me kunata janë të plota, kurse pamjet tek ura e re e lumit bunës ku lëviz me fëmijët, nuk janë të plota. Pra do pritet deri në një moment nuk janë publikuara të plota. Por
ajo moment ku kunata ndahet për dorë telefon të le diçka për dëshuar, po ashtu më rëndësishme është kush i pa që janë hedhur me dëshirë në lumë. Kush i pa? Nuk ka as dëshmitar. S'kemi dëshmitar në këtë ngjarje. Një, dëshmitar nuk kemi, pamje filmike nuk kemi, prove biologjike dhe shkencore nuk kemi, që të vërtetohet që janë vetë hedhur në lumin e burrës. Dalin tash informacion jo po kukulla po shurrës, jo po qese, jo po molta, jo po patetina, a kupto? Tyre që janë gjetur poshtë urës, tyre gjërave do bëhet ekspertiza institutin e policisë shkencore për të parë nëse ka mbetje biologjike për të vërtetuar nëse kanë qenë vërtet alme me tre fëmijët poshtë urës së lumit të bunës pra në urën e re, molton, patetinat, kukullën i përkasin vajzave të 39 veçares, edhe sikur t'i përkasin, edhe sikur t'i ketë qëndruar në poshtë urës, nga ta dim, kush e ka parë, kush është dëshmitar, a ka pamje filmike që ato u hodhen me dëshirë në lumë. Nuk e din se çfarë ka ndodhur. Po ashtu, në ekspertizën mjeko-ligjore të bërë trupave, është bërë dhe një ekspertizë toksikologjike për të parë nëse kanë konsumuar diçka të dyshim më para se të shkonin tek ura e lumit të bunës. Por përgjigje jepet pas 2 javësh. Pas 2 javësh. Fakt do doja t'ju bëja edhe një pyetje të fundit dhe për arsye të kohës tuaj Igli, mendoni që policia apo dhe komuniteti duhet të ketë një bashkëpunim më të mirë për të identifikuar dhe për treguar raste të cilat përfshin jo vetëm në dhunë, por të cilat janë të predispozuara të shkojnë në ngjarjeve të rënda? Pa tjetër që duhet të ketë një bashkëpunim me disë institucioneve, si dhe mos policia e shtetit, duhet i marrë me seriozitet të gjitha denoncimet për dhunë në familje, për më parë nuk meshën fare nga policia e shtetit, kaloshin si denoncime, kallëzime, hajde t'i kalojmë, as një lloj hetimi, as gjë, prandaj dhe institucioni i policisë së shtetit është i rëndësishëm, duhen fushata sensibilizuese nga policia e shtetit, ku të gjithë gratë të denoncojnë dhunën në familje. Por ky rast tregoi që kemi një polici shtetit të dobët që hetimin e këtyre rasteve, sidomos të dhunës në familje, apo rastit e Alma Razit me tre fëmijët e saj, s'kemi nxjerr asgjë në dritë. Thjesht ndodhin ngjarje, kalojnë dhe harrohen dhe ndodhin sërish. E njëjta gjë, ishte rasti i Bedrie Lokës në Sukth. Në Sukth, po. Rasti i TikTokut në Kamën 27 vjeçare, se raste të tjera ku i mbanin gratë monitoruara me kamera në banesa, është shumë e shumë gjarje të rënda, të cilët bëhen mediatike, dalin nëpër studio televizive, përfaqësues të policisë së shtetit deklarojnë zbardhëm ngjarje të tilla gjëra, pastaj harrohen dhe ndodhen sërish ngjarje. Pra nuk ka reflektim, nuk ka reagim. Kjo është për të ardhur keq dhe kjo është një ngjarje shumë e rëndë, shumë të rënditse, ku tre fëmijëve, tre ëngjëve në mënyrë të pafajshme morën jetën në mënyrë makabre dhe mizore dhe më e keqe dalin publikojnë dhe pamje dhe i vrasin për së dytë herë. Fushata sensibilizuese duhet të jenë akoma më të forta. Patjetër. Qoftë për parandalimin e dhunës, por dhe qoftë për ndërgjegjësimin e shoqërisë. Pa tjetër duhet t'jenë fushata sensibilizuese, këto fondet që institucionet shtetërore i përdorin për t'i futur në xhepa për t'i vjedhur,